Zoti Kreshnik, mendoj që është pak si e tepër që ky popull voton akoma Edi Ramën. Nuk mendoj që të kemi një përshtypje që këti popull edhe mund t'a vjedhësh, edhe mund t'a coptosh, edhe mund t'bësh aktrim dit për dit në një shtet që nuk funksionon, dhe prap që t'a doj atë, sepse është, jo, mendoj që është shumë... Jo, percepcioni i neve që jetojmë në Tiran, po... Ky popull është 45% që është në nën minimumin e jetesës. Ke pensionistët që nuk blejnë dot ilaçet e tyre dhe nuk kanë bukë. Domethënë, gjithë kjo revolt me drejt edhe udhëheqësit e opozitës e kanë thënë që ne jemi më të dezavantuar se sa pozicioni i urrejtjes që po krijon ky popull. Prandaj, makinacioni, ajo tullumbacia që Zoti Rama ka krijuar për një Shqipëri që lulzon, kjo më duket është pak e tepër. Dhe këtu fillon analiza, miku im, shiko, fillon analiza sikur të gjithë proceset janë shumë të qeta.